Mirëmëngjes të gjithëve. Jemi këtu për eventin e javës së platformës bashkëqeverisjes. Dhe lejoni që paraprakisht t'i uroj gëzuar 7 marsin të gjithë mësuesve, qoftë atyre që janë aktiv, qoftë atyre që janë në pension dhe që si të qoftë mbeten pjesë e trupës njerëzve të nderuar që jetën e tyre ja kushtuan mësimdhënies, dhe më vjen shumë mirë që për ta ne kemi një moment veçantë dedikuar në eventin e sotëm. Nisim me rastet e sotme, duke ftuar Flavien që të bëj prezantimin e rastit parë. Faleminderit, zotë kryeminister. Përshëndetje të nderuar. Sot prezantoj rastin e zotit Kastriot Zenidaj. Ai si një baba i përkushtuar, ndër të tjera, merrej edhe me kujdesin ndaj shtëpisë së djalit të tij, në të cilën nuk banon njëri aktualisht. Ishte treguar gjithmonë i rregullt për pagesën e faturave përkatëse dhe asnjëherë nuk kishte lënë një faturë pa paguar. Në këto fatura, sigurisht duke qenë që konsumi ishte zero, paguaj vetëm tarifa e shërbimit muaj për muaj. Papritur në faturën e ujit të muajit dhjetor, she se përveç kësaj tarife, ishte faturuar edhe me një shumë për një ujmatës të ri. I habitur, i drejtohet drejtorisë përkatëse me një ankesë, duke argumentuar se nuk ishte vënë në dieni që matësi aktual ishte i prishur, kishte pasur ndonjë defekt dhe ishte nevoja për zëvendësimin e tij, dhe gjithashtu nuk ishte vënë në dieni që ishte vënë një matës i ri. Pra nuk mund të paguante diçka për të cilën nuk ishte dieni. I premtojnë se përgjigjen do ta merrte shumë shpejt, ndërkohë që ai u drejtua disa herë në këtë drejtori për të marrë përgjigje, por nuk arriti ta merrte. Kështu që vendosi që ankesën ta drejtonte në platformë. Menjëherë u trajtua me ujësjellës kanalizime Tiranë, të cilët reaguan shumë shpejt dhe sigurisht pranuan që kishte ndodhur një gabim në faturimin e muajit dhjetor. Për më tepër, ftoj vetë zotin Kastriot të ndaj eksperiencën e tij me ne. Ju lutem. Përshëndetje të gjithë. E shpjegoi shumë mirë koordinatorja. Rëndësi ka që në publik duhet të krijohet besimi. Dhe unë kisha besimin që ankesa ime do të zgjidhej. U ankova këtë drejtori. Drejtori tha, në fillim do të ta kalonte kështu. Pastaj thash, e ke gabimi, tha se e shkel kontrata. Dhe ja shpjegova. Atëherë tha, bëj ankesën me shkrim dhe për 5 ditë do marrësh përgjigje. Jo vetëm që s'mora përgjigje për 5 ditë, po vajta 3-4 herë dhe kaloi mbi 2 javë dhe ankesa ime nuk u shqyrtua. Atëre me besimin e madh, e them me shpirt, ju drejtova portalit Shqipëria që duam. Të nesërmen, koordinatorja më merr në telefon dhe interesohet. Si është problemi, ja sqarova dhe vazhdimisht më ka marrë në telefon. Atëre u detyrua drejtori që të më bënte takim. Bëra takim dhe më tha, do të lutem shumë të ta zgjidhim problemin, po do na presësh 3 ditë. S'ka problemi, thash, në rregull. U largova, mbas një orësh më merr një nga ato gocat punojse të administratës. Më thotë, duhet ta mbyllim sot patjetër. Dhe mua më vajti mendja, ishte afati 10 ditor. Dhe ishte vetëm Shqipëria që duam që e detyruan të më kthente përgjigjen. Ishte shkelje e kontratës, problemi u zgjidh, vlerën e ujmacit e paguaj vetë. Ata e paguan e derë dhe në arkë, nuk e di se si e reguluan, po problemi u zgjidh. Kjo ishte e gjithë. Kam një mendim që Shqipëria që duam e ka lëvizur administratën poshtë. E them sepse kam pasur shumë probleme në disa administrata. Dhe ka përmisime të jashtëzakonshme. Në shumicën e tyre, te hipotekat është komplet ka ndryshuar shërbimi ndaj publikut.
Dua të falenderoj me këtë rast, jam habitur tek post telegrafa shqiptare. Po prisja, kisha një problem shumë të thjesht për të marrë një vërtetim, po prisja në koridor për të takuar drejtoreshën e shërbimeve, dhe të gjithë punojësit që kalonim thoshin, me se të ndihmojmë, çfarë problemi ke? Jo, i thashë, kam zgjidhur po pres drejtoreshën, duke par edhe vetë pastruesja që e themi ne ose sanitaria, edhe ajo u interesua për të zgjidhur problemin. Një administrat e shkëlqyer. Probleme ka të tjera në administrata, ka përmirësime shumë, sigurimet shoqërore janë më keq nga të gjitha. Kjo ishte e gjitha. Respekt. Faleminderit. Respekt, shumë faleminderit. Besoj që po është e vërtet që ka një përmirësim, i cili ndjehet diku më shumë, diku më pak, dhe pa tjetër që presioni i madh që ushtrohet nga qytetarët mbi administratën përmes platformës luan një rol të rëndësishëm. Ky është dhe qëllimi në fund fundit, sepse shumë kush që nuk e kupton fare se çfarë është platforma dhe që përqesh apo ironizon me cinizëm, nuk arrin dot të kap thelbin e kësaj përpjekje. Në çdo vend, edhe në vendet me administrata të konsoliduara prej qindra vitesh, gjithmonë ka nevojë për një pikë referimi, pasi gjithmonë ka tek tuk probleme burokratike. Por në rastin tonë, platforma luan rolin e rëndësishëm të ndërveprimit mes qytetarit dhe qeverisë, pa filtra në mes, dhe bënd mundur që jo vetëm të adresohen problemet, por dhe të trajtohen shkaqet e tyre. Shkaqet që lidhen me organizimin e brendshëm të një zyre apo të një zyre tjetër, apo që lidhen me nëpunës të papërgjegjshëm, ose që kanë nevojë të shkunden dhe të luajnë si duhet rolin e tyre. Kështu që ne jemi besim plot që duke këmbgulur, dhe kjo është dhe arsyeja pse çdo javë i kushtojmë një orë caktuar platformës dhe sjellim këtu rastet konkrete të funksionimit të saj, në mënyrë që vërtet nga një instrument presioni, platforma dal nga dal të kthehet në një instrument ndihmës dhe administrata dal nga dal të kthehet në atë që duhet të jetë dhe në atë që ne do të bëjmë çmos që të jetë. Për rastin e dytë, ftoj Luelën që të prezantoj dëshmitarin e radhës. Nderuar kryeministër, të nderuar pjesëmarrës dhe kolegë, sot kam rastin të prezantoj problematikën e zonjushës Afroviti Manthjo, e cila prej disa javësh kishe përfunduar procedurën e legalizimin pranë Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme për dy certifikatet e saj. Me tërheqjen e këtij dokumenti, qytetarja ka konstatuar se në to ishin vendosur gabim të dhënat e prefekturës Vlorë në vend të prefekturës Durrës. Kjo ngatresi i ka kushtuar qytetarës 3 javë për të dorëzuar dokumentacionin e saj në shtetin grek. Pas paraqitjes së rastit në platformën e bashkëqeverisjes në datën 10 shkurt, me njëherë qytetarja është njoftuar, është kontaktuar dhe është paraqitur sërish pranë Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme për të bërë korrigjimin e dokumentit të saj, pikërisht vulës apostile. Ftoj zonjushën Afroviti të na sqarojë më tepër. Përshëndetje, si që tha dhe koordinatorja, rasti im ka të bëj me legalizimin e dokumentave në Ministrinë për Europën dhe të punëve të jashme.
Unë kisha bërë aplikimin 16 janar në zyrën e postës për legalizimin dokumentave. Pasi mora dokumentat, i kisha çuar në shtetin grek për të përkthyer, dhe pas përkthimit shoh që dokumentat në vullën apostille kishin gabime. Nga prefektura Durrës më ishte bërë prefektura Vlor. Duke qenë se kisha një humbje të madhe kohore për 3 javësh dhe përveç një humbje kohore, kisha edhe humbje monetare, për këtë arsye u drejtova dhe platformës për një procedurë të përshpejtuar në datën 10 shkurt. Në datën 12 shkurt u bë dhe ndryshimi i vullës apostile dhe unë vazhdova procedurën përsëri në shtetin grek për të përkthyer, erdhe për procedurën e mbështetshme. Falenderoj platformën që u treguaj gatshme për zgjidhjen e problemit tim. Falenderoj. Tani ka radhën e Tleva për të bërë prezantimin e rastit të tretë. Të nderuar kryeministër, të nderuar pjesëmarrës, para se të kem kënaqësinë të ftoj këtu zotin Sami, dua të theksoj se shpeshherë ankesat të cilat qytetarët i drejtojnë zyrës së bashkëqeverisjes kanë të bëjnë me bashkëpunimin apo ndërveprimin e dy institucioneve. I tillë ishte dhe halli që zoti Sami na besoi ne. Fillimisht, ai u drejtua platformës duke shkruar se kishte aplikuar pranë drejtorisë Aluiznit Flor për emetimin e lejes së legalizimit të banesës së tij. Por, kjo gjë nuk ishte bërë e mundur akoma. U trajtua rasti nga Ministria e Drejtësisë dhe u informuam ne dhe qytetari që kjo vonesë kishte ndodhur për arsye se në dosjen e aplikantit mungonte pagesa e taksës së impaktit në infrastrukturë. Gjë që cilën zoti Sami e kishte kryer pranë Bashkisë Vlorë. U mor rasti nga Ministria e Drejtësisë, u përcoll pranë Bashkisë Vlorë, ku ju kërkua që të nisej urgjent dokumentacioni i kërkuar në drejtorinë e Aluiznit Vlorë. Dhe kam kënaqësinë të kem sot këtu zotin Sami bashkë me certifikatën dhe lejen e legalizimit. Zoti Sami? Përshëndetje. Respekt. Jam Sami Skunderaj nga qyteti i Vlorës. Problemi im ka qenë prej vitesh certifikimi i shtëpisë që kisha ndërtuar në vitin 2000. Pre vitesh e kërkoja dhe nuk kisha zgjidhje për të punë. Duke parë gjithmonë në televizor që i shkrua platforma për Shqipërinë që duam dhe njerëzit zgjidheshin në këtë platformë, bëra dhe unë një kërkesë të tillë. Dhe brenda 10 ditëve mu realizua certifikimi i lejes së shtëpisë time. Ju faleminderit platformës dhe ju, zoti kryeministër, që e krijuat të platformën për popullin. Ju faleminderit. Faleminderit, dashur, edhe më vjen shumë mirë që kam mbaruar kalvari juaj gjatë pas një periudhe pafundme pritje dhe dua ta përsëris për të gjithë që të kenë besim, të na vënë në provë, nuk kushton asë 100 darkë, nuk merë më shumë se 3 minuta, dhe me njëherë, qeveria drejt për drejt është në kraun, e kujdoj që i adresohet platformës. Në çdo ministër e ka detyrë parësore ndjekjen e në çdo rasti që lidhet me sektorin që ai drejton, dhe koordinatorët e platformës ndjekin me këmbgulje dhe pa humbur kohë të gjitha rastet. Gjë që bën që në tërësi të respektohet afati 10 ditor, brenda të cilit në rastin e Samiut është zgjidhur një çështje që rrinte pezu qysh prej vitit 2000. Pra 20 vjet pa pak. E gesta, të lutem për rastin tjetër.
Përshëndetje të nderuar. Një tjetër rast, një tjetër zgjidhje e dhënë përmes platformës së bashkëqeverisjes është rasti I një nëne të re, zonjës Blerta Gaçaj. Ajo u adresua platformës me një ankesë lidhur me përfitimet që janë akorduar si rezultati të ardhurave që ka përfituar nga Barlindja. Gjatë trajtimit të ankesës u konstatua se llogaritja e përfitimit për Barlindje nuk ishte llogaritur në bazë të kontributeve të derdhura nga dy subjekte përgjatë të cilës ka punuar zonja Blerta për një vit, por ishte bërë në bazë të kontributit të derdhur vetëm nga njëri prej subjekteve. U sistemua pagesa e ardhura për Barlindje si të u rimbursua për të gjithë muajt që asaj nuk është dhënë e drejta ashtu si që I ka takuar që nga dita që I takon. Blerta, të lutem, më të thuash diçka më shumë. Përshëndetje. Atëherë ashtu siç u tha edhe nga koordinatorja, pasi mora pjesën e parë të pagesës të përfitimit nga Barlindja, burareshi ishte bërë një gabim në përllogaritjen e bazës ligjore, dhe kështu që ju drejtova zyrës përfitimit të sigurimeve shoqërore, zyrës së sigurimeve shoqërore të devollit, nuk mora asnjë përgjigje, më thënë nuk arrita as të komunikoja, qoftë me telefon, qoftë edhe me email, për këta arsye nuk kisha zgjidhje tjetër, thash, po I drejtojmë platformës, kisha dëgjuar nga njerëzit, dhe, më falni, nuk kisha asgjë për të humbur dhe thash, okej, do t'i shkruaj, pavarësisht se nuk kisha besim nëse do zgjidheshe. Mora një email brenda 12 orëve që do të rishikohesh ankesa ime, dhe pastaj, pas më pak se një javë, më vjen një email që më thotë që shuma do t'i rimbursohet brenda muaj 10 orë, kështu që këtë gjë shkoj shumë mirë. Faleminderit. Shumë faleminderit për mundimin për t'arë deri këtu edhe mos kemi rak se emocionet janë të mirë pritura. Dhe është vërtet një shprehje sinqert mirënjohje nga ana ime dhe në emër të koordinatorëve, sepse shumë kush me drejt mund thotë që humba vite apo humba muaj për të zgjidhur çështjen dhe nuk kam ndërmend të humba asnjë orë për të marrë më me atë që zgjidha, por është një qytetari për të admiruar. Gatishmëria e çdo kujt që I përgjigjet kërkesës së koordinatorëve për të qenë në eventin e Award platformës, sepse kështu ndihmohen tjerët. Ndihmohen tjerët të kuptojnë dhe të besojnë tek platforma, pasi ndryshe është kur na dëgjojnë ne, që na dëgjojnë për shumë gjëra dhe në shumë gjëra për arsye nga më të ndryshmet krejtësisht legjitime janë edhe mosbesues, ndryshe është kur dëgjojnë njëri tjetrin, pra njerëz të zakonshëm, që flasin dhe që dëshmojnë dhe vërtetën e thjeshtë të rastit të tyre. Tani, si që thash sot një moment I veçantë I kushtohet mësuesve. Ne jemi në ditën e mësuesit dhe më vjen shumë mirë të vën pa se edhe pse ka ende shumë për të bërë për shkollën, ka ende shumë për të bërë për mësuesit. Sot kemi konsoliduar fal një tjetër platforme, portalit mësues për Shqipërinë, meritokracinë në sistemin e përzgjedhjes mësuesve. Nuk ishte as 100, as 10 vjet përpara, po ishte pak vite përpara koha kur mësuesit ishin kthyer mish për tok, kur pushoheshin nga puna apo merreshin punë sipas tekave të partive politike, kur lëvizeshin lart e poshtë dhe transferoheshin pas një të drejtë dhe asnjë arsye, vetëm e vetëm që t'ju nxije jeta dhe të detyroheshin ta braktisnin sistemin për të hapur vend për ata që vinin rrugën e korrupsionit apo të tarafit
apo të partisë. Dhe qysh prej fillimit punës me portalin Mësues për Shqipërinë, ne sot kemi 4.000 mësues të rinj të rekrutuar në bazë të meritës, të rekrutuar nga klasifikimi i pikëve të marra në portal. Është një ndryshim madh i sistemit të mësuesisë në Shqipëri, ashtu si kundër, nga ana tjetër, nuk është vetëm rekrutimi, por është ndaluar korrupsioni edhe në sistemin e trajnimeve. 739 module trajnimi dhe 45 agjenci fantazëm për kredi fiktive janë asgjësuar, janë kryer trajnime falas të gjithë mësuesve sipas nevojave dhe modulet janë hartuar me standarde profesionale, nuk ekziston të mësuesi ndihmës. Këtë vit kemi 983 mësues ndihmës për fëmijët me aftësi të veçanta në sistem. Pagat e mësuesve janë rritur me 22% dhe po ashtu është çelur një fazë re për studentët e mësuesisë, për cilët ka tani më kriteret forta dhe ka edhe bursë mbështetëse për ata që janë me nota më të larta. Ne duam që të vazhdojmë në këtë drejtim dhe sot koordinatorët kanë menduar me drejtë dhe i falenderoj që të ftojnë këtu një zotëri që është kryetari i shoqatës së mësuesve në pension, pasi kjo shoqatë ju drejtua në Lushnjë, ju drejtua platformës bashkëqeverisës me një kërkesë. Me një kërkesë për të bërë një vlerësim simbolik të mësuesve në pension në rastin 7 marsit për kontributin e tyre në edukimin e brezave, me një certifikat me njëje. Është një kërkes e thjesht, por shumë do me thënëse, dhe është një nga ato raste që edhe njërë tjetër provojnë se sa e rëndësishme është ura e komunikimit me njerëzit për një qeveri, pasi shpesh herë idet janë si veza e Kolombit dhe një ide krejt e thjesht që impakton në realizimin e saj shumë njerëz, nuk i shkon mendja një sistemi tërë të ngritur dhe të paguar për atë. Kështu që duke ju gëzuar këtij virtyti të demokracisë dhe kësaj mundësie që demokracia i jep njerëzve, por dhe kësaj mundësie që platforma na jep për të pasur një ndërveprim demokratik me qeverisë dhe qytetarëve, unë do doja që ta ftoja zotin Prendi që të vinte këtu dhe të na bënte paraqitjen e këtij rasti si një rast i veçantë i platformës, duke nënvizuar se Ministria e Arsimit e mori në konsiderat kërkesën e shoqatës dhe sot dhe në ditën e vijim certifikata dhe mirënjohës për mësuesin në pension, jo vetëm për ata të Lushnjës, do të shpërndahen në shenjë respekti, por edhe si plotësim i një kërkese që vjen nga vetë ky grup i rëndësishëm dhe respektuar interesi. Përshëndetje shumë. Më falni edhe për emocionet që për herë të parë në ndalë për para një kryeministri dhe një portali të madhë. Unë falenderoj zotin kryeministër që ka lënë datën 7 për të takuar bashkë me neve. Dhe edhe unë i uroj suksese mësuesve aktiv dhe ata që janë në pension të kenë një jetë dhe një punë të mëtejshme. Përsa i përket
punës dhe letrës që unë dërgova këtu në portal. Me thënë drejtën, duke kaluar koha, thash erdhi dita e fundit dhe nuk do ketë gjë. Por një telefonat më zgjoj vërtet dhe më thot që këtu. E falenderova, zonjën Rinda, dhe do të ishim dy veta, dhe unë mora sekretarin Islam Çakon, bashkë dhe jemi këtu për të dëgjuar vërtet të vërtetën që thot zoti kryeministri. Dhe vërtet, unë e dëgjova këtu, zgjidhja është bërë, dhe në nder të punës që ka bërë kryeministria, bashkë me koordinatorët, vërtet institucionet po lëvizin. Dhe po lëvizin shumë shpejt, gjë që ne na bën të kënaqur që zgjidhen problemet e popullit, kur nuk kanë mundësi që ti zgjidhin. Do falen zoti kryeministri se do them edhe një gjë tjetër, jashtë kësaj, sepse juve u takojnë meritat. Ju keni qenë në qytetin e Lushnjës, kohë më përpara, 90-s, dhe keni lënë një gjurmë, keni bërë një muzej historik, ushtarak, që sot flasin dhe nuk e ka kush këtë. Dhe lavdia u shkon juve, si për atëre edhe sot. Më falni që... Shumë falim dhe, në fakt, për hirë të vërtetës, kam bërë unë muzeun, edhe muzeu është një vepër e ndërtuar, kushtuar tokës, muzeu i tokës, ku unë bashkë me një kolegë, Vladimir Rezajn, kemi marrë pjesë si autor të njërës prej veprave në muze, një pikturë murale e titulluar Legjenda e Tokës, cilën e morë me dëshirë, sepse i përkise kohës para qlirimit dhe mund përdorë një ngjyrat e erta, në një kohë kur ngjyrat e erta ishin një farë mënyre të para me sytë shtrëmbër. Më vjen mirë që ju e kujtoni, fatmirësisht vepra u shpëtua nga koha, pati një periudhë, në thonjë sa persekutimi si vepër, sepse u mbulua në mur, pastaj era muri, tani është aksesueshme, edhe nuk është, me thënë drejtën, pikturë e keqe. I ka rezistuar në këndvështrimin tim kohës. Unë ju falenderoj shumë që ju e morët mundimin për të ardhur këtu edhe për fjalët e mira që thatë, po duhet të theksoj atë që kam thënë sa herë që janë bërë mua falenderime, pa tjetër që edhe mua si gjithë i përqenë fjalët e mira, por edhe platforma, edhe këj proces bashkëqeverisje që ne po përpiqemi ta artikulojmë sa më mirë ditë pas dite, janë rezultati i votës qytetarëve, të cilët në mbështetën dhe në besuan kur u thamë se duam një mandat për të bashkëqeverisur. Platforma e bashkëqeverisjes është një nga instrumentat e jetësimit të këtij zotimi, jo i vetmi, dhe më vjen shumë mirë që e konstatoj edhe nga dëshmit, por e konstatojmë edhe nga puna e përditshme me administratën që ka përmirësime, edhe pse, ashtu si kundër e ka nënvizuar me forcë edhe zëvendës kryeministri në mbledhjet e qeverisë, ai faktikisht drejton të gjithë procesin e shkundjes edhe të përmirësimit të standardeve dhe cilësisë shërbimit të administratës. Ka ende zona gri, e madje edhe zonat e errta në administratë, ka ende drejtues madje, po edhe punonjës që nuk janë në lartësinë e duhur, dhe ne po përgatitemi për një
paket të re masash ndëshkimore për të gjithë ata, të cilët fshihen pas neneve të ligjit të shërbimit civil apo fshihen pas njëri tjetrit dhe nuk shërbejnë si duhet dhe nuk e përfaqësojnë në asnjë mënyrë ambicien tonë për administratën që duam. Shumë faleminderit edhe një herë të gjithëve për praninë, faleminderit edhe koordinatorëve, edhe një herë gëzuar 7 marsin mësuesve.